Revista Folio padeșește ce ca criul în si și un mirfilt, ce te ghet în reviste informative și te gjithë persona te verbet ke qasje në atë revist dhe konzitorej që i këfori përvec se ka bo një akt human ka përmbushë një standart. Unë mendoj që ajo është tipe simbolika më të mirë që e bën këfori, për mbite gjitha një simbolik që këfori jep që ata tjenë pjesë e barabartë e shëshisë. Une kom përfundu shkollën e mesme për të verbër në PI. Tani jam aktualisht studente juridikut dhe në fakultetin ku ndodhem unë jam e barabartë me të gjithë studentat tjerë. Unë bëj apel të çdo familje që kam fëmijë të verbër dhe ata që nuk dinë shkrimin e lezim braj, të drejtohen shoqërisë së përbërës Kosovës, të drejtohen mekanizmave tjerë edukativ që ata detyrimisht duhet të mësojnë shkrimin braj.